lufta është një është luftë urbane. Dhe Netanyahu e para njëri Izrael, Netanyahu nuk do të pranoj në momentin që jemi dhe Izraeli pa përmbur objektivat e luftës. Objektivat e luftës, shkatrimi, dopsimi, sa më shumë që tjetë e mundur e Hamasit, dhe privimi nga mundësia e ripërsëritje diçka të tillë. Dhe objektivat e luftës janë që do thot paralelisht me objektivat strategjike. E dyta lufta është një natyre urbane, por ai do të kombinoj bombardimet të përmjet aviacionit, luftën ajore, po përgatit ndëryrjen toksore si dhe desantimin e forcave speciale, për një luft urbane që do të thot eliminimin e xhepave të rezistencës siç kanë bërë në vitin 2008 që bën e përmendi dhe Esenka pak në fillim. Ktu nuk po eliminohen vetëm, nuk po shkatrohet vetëm Hamasi, këtu po vdesin edhe qytetarë të tjerë të pafajshëm. Shikoj, këtu tani vim te problemi, ata e kanë bërë dhe në 2008-ën kur ushtria izraelite ju nisi një paralajmërim forca speciale sa i rreth Matkal, ju kërkuan të ishni civilët edhe të luftonin. Për, dhe ata i mbajnë civilët sërish me një synim politik. Mbajtje, do me thënë, eksistenze civile do të thot viktimat pashmangshme në gjirën e civilve, por do të thot gjithashtu një rritje të empatis në botën arabe. Pra një lloj elektrizimi në emër të solidaritetit pan-arab. Dhe ky elektrizim ka një automatizëm, frenimin totalisht të një marrëveshje ndërmjet Arabisë Saudite dhe Izraelit. Dhe Izraelit. Pra, ajo që ishte rrugës duke ndodhur tani do të ndalet. Do të frenohet momentalisht për një farë kohë pasaj.